Të ndëruar miq, sot në Blitz Interview kam tëftuar në kryetaren e LDK-s dhe deputetën e kësaj partije, një kohë dhe ministre, zonjën Hikmete Bajrami. Zonja Bajrami, faleminderit që jeni pjesë e Blitz Interview. Faleminderit për juve. Unë gjithsesi do të bisedoj me ju edhe me tema ekonomike, të cilat i kemi lënë anash, që sa e sa kohë, duke u gatruar, si ta themi kështu, në vorbullën e dialogut në Serbin, kemi harruar për gjërat të cilat janë të përdiqmenis ton, arsim, shëndetësi, zhvillim ekonomik, mirëqenje e toj, i kemi lënë anash kejtësisht, duke rizikuar ka pak shtimi dhe duke qenë ka pak edhe pjesë e agendës të themi ndërkombëtare për rrugët qeverisë, duke mbajtë Serbinë dhe dialogun me saj prioritet. Jo pse kjo është e parëndësishme, se natyrisht është shumë e rëndësishme, por nuk është e rëndësishme vetëm. Kryeministri pa thonë që është e rëndësishme shtatë, neve na u bë rëndësishme parë. Do fillojmë me çështje politike, jo me njëherë me dialog, me çështje politike. Ka dy adresime të fundit, dy intervista të kryeministit Kurti, i cili ka lënë hapur rrugën për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme. Madje mbrëm në RTK, tha se është e gatshëm, kur dën opozita është i gatshëm me shku në zgjedhje, dhe tha se do t'i siguroj votat e deputetve të VV-s për të shpërbërë kuvendin. A është e gatshëm në këtë moment ta qoj Kurtin dhe Kosovën në zgjedhje? Lidhja demokratike e Kosovës, zoti Gashi, është me gatshme se kur doherë që të shkoj në zgjedhje. Ju e dini, na kemi pas konvent programore dhe kemi bo program të qeverisës për 4 vitet e arshme, tash një kohë të gjatë. Kemi dalë për një proces si shumë të shëndosh zgjedhor dhe kemi të konsolidu me të gjitha struktura duke përfshi edhe 21 departamente me grupet e ekspertëve. Mirë po, lidhja demokratike e Kosovës, deklaratat e Kurtit i ka pa përfundimisht si dorëzim i tij. Dhe para se pyetet LDK-ja, unë besoj që neve na duhet një përgjigje, jo vetëm neve, po të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, prej zotit Kurti, i cili gjatë këtij mandati ka pas një shumicë absolute si asnjë qeveri më herët, që të tregoj se pse po dorëzohet. Ne që nga dita e parë kemi thënë që asnjëherë nuk mund ta çojmë vendin në zgjedhje pa votat e shumicës dhe kemi tregu, domethënë edhe kur ka pas iniciativa për mocion mosbesimi nga ana e partive të tjera opozitare në kuvend. A këm duket e pa ngritur. Po, nuk e kemi mbështet për arsye se e kemi ditë që nëse partia në pushtet nuk dëshiron të shkojë në zgjedhje, ne nuk mund ta bëjmë një gjë të tillë. Natyrshëm nuk i kemi numrat për atë dhe jemi opozitë. Si ja bëjmë tash se partia në pushtet po thotë po du. Tani partia në pushtet dhe zoti Kurti vetë duhet dalë dhe dorëzohet. Nëse zoti Kurti se na mra me pamë që ai definitivisht është dorëzu, dhe më thanë pas një dështimi 3-vjeçar dhe pasi nuk ka arritur ta përmbush asë dhe një premtim të vetëm, dhe më thanë qoftë në rafshin e dialogut që e ka pas prioritet të 7 dhe doli që t'jetë prioritet mbi prioritete gjatë këtyre 3 viteve, qoftë në ekonomi që e përmendë, në arsim, në kulturë, në drejtësi dhe gjithku tjetër, nuk e kemi asë dhe një premtim të vetëm të përmbushun, a Imran u deklarua se po dorëzohet dhe dëshiron të shkojë në zgjedhje. Kështu që ne nuk e kemi në plan që asë të marim një iniciativë të tillë, asë t'ja mundësojmë zotit Kurti që të shkojë në zgjedhje dhe t'a luaj rolin e viktimës si që ai ditë të bëjë zakonisht. Ai në qofë se është dorëzuar, duhet të dorëheqet, edhe natyrshëm, dhe më thanë, kur dorëzohesh, duhet dorëheqesh edhe në momentin që ai dorëheqet, vendi shkon në zgjedhje, pa pas kur farë nevoje, dhe më thanë, për iniciativat e tjera. Kështu që mund të them që jemi të gatshëm për zgjedhje, më të gatshëm se cila do parti tjetër, jemi të gatshëm për qeverisje, pas procesit zgjedhor. Kem programin, kem çdo gjë gati, mirë po zoti Kurti po dorëzohet dhe duhet dalë të marrë përgjegjësinë që ka dështu gjatë këtyre 3 viteve dhe t'ju thot në sy qytetarëve të cilët e kanë votuar me shumicë në zgjedhjet e fundit që ai po dorëzohet dhe tregoj pse po e bën një gjë të tillë. Zonja Bajrami, dy nëmpytje nga deklaratat tua, tha se nuk do të t'ja mundsojmë pra që të tërhiqet pa dorëheqje, pa
pa dorëzim, si pas jush. A i bie kjo që nëse dikush merë iniciativë të zëmë do një parti politike për të mbledhur në nënshkrimet për shpërbërjen e kuvendit, si LDK nuk do t'jep një këto nënshkrime. Dhe e dyta, po ashtu si në mpytje, është se thatë që me rastin e dorëheqjes, me automatizëm vendi shkon në zgjedhje. Kryeministri Kurti po thirrë një vendim gjykatës kushtetuese që nuk e ofron me automatizëm shkuarën në zgjedhje nëse dorëhiqet kryeministri. Jo, absolut. Në momentin kur kryeministri dorëhiqet, mandej kuvendi mbledhet dhe shpërbëhet, është gjë komplet e natyrshme. Po kuvendi mund të ta zgjidhni kryeministri. Sepse na e kem, jo, nuk e besoj, domethënë, lidhja demokratike e Kosovës as si nuk hyn në kombinime të tilla. E kam përshtypjen se e kam parasysh se nuk do të hynë në kombinime. Absolut, nuk do të hynë në kombinime të tilla, nëse zoti Kurti do të dorëhiqej, ne do të mbledheshim dhe natyrshëm do e shpërbënim kuvendin. Mirë, po nuk do të jemi ata të cilët përmes një emocioni ose makinacioneve tjera ta shkarkojmë zotin Kurti për shkak se tani më jemi në pothuajse edhe 6 muaj në hym jemi në afate të proceseve të zgjedhjeve të rregullta. Do thot diku në shtator dhe ashtu partitë politike në afat të rregullt zgjedhor do të duhej të ulëshin presidentja do të duhej që t'i ftonte dhe të caktonin datën e zgjedhjeve. Kështu që ai ka dështuar gjatë këtyre 3 viteve. Nuk mund të shkoj në zgjedhje me kartën se erëzoi opozita dhe e la pa i përmbushur premtimet. Ai duhet tregoj që ai ka dështuar të përmbush se cilin premtim që e ka dhënë gjatë fushatave elektorale dhe gjatë opozitbërjes për 15 vite, dhe në këtë formë ne do të thonë mandej shkojmë në zgjedhje. Kryetari Abdi Xhiku e tha mbrëm shumë qartë në televizionin të shtat në Presing që ne nuk do e mundsojmë një gjë të tillë, përndryshe votat e dy partive opozitare së bashku me votat e lëvizjes vetëvendosje në kuvend janë të mjaftueshme për ta quajë vendin në zgjedhje. Ta kthejmë kontekstin kështu, përpos se do të pyes edhe pse po shfaqet i hapur kryeministri për zgjedhje tash, në tetor zgjedhjet kaluam ose shtator nuk ishte shfaqur i hapur, thonte se më bëmë shkum zgjedhje do shkatrojë edhe opozita, tash po shfaqet i hapur. Dy pyesa për këtë. Për ty them kështu si opozit. A është ky momenti i duhur nga këndvështimi ju i partijak që Kosova të shkojnë zgjedhje? Po, tani nuk, dhe me thanë, unë mund të flasë për i perspektivës e lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe me thanë, ne si parti politike, po e them asë njëherë, në proceset në të pak të në prej 2010, kur unë jam pjesë e proceseve zgjedhore, nuk kemi qenë me të gatshëm se sa sot, sepse si kur nesër të shpallëshin zgjedhjet dhe të hynim në fushat elektorale, ne kemi pothuaj se gjdo gjë gati. Ne jemi edhe në proces të konsultimit për listën e deputetëve prej 110 vetave dhe këtë kemi fillu ta bëjmë gati për procesin e rregullt zgjedhor. Andaj, po të flas nëse ky është momenti i durë, në besoj se sa herë që, do më thanë, e ke një qeveri që dështon ta përmbush një premtim të vetëm, nuk e ka realizu as 10%, as 5% të programit të saj qeverisës, atëherë natyrshëm që duhet shkojmë në zgjedhje. Atëherë pse jetë për kohë? Nëse shpreh gatishmëria, pse si LDK t'japni kohë më shumë nëse kjo qeverisë ka përmbush asnjë premtim? Në fakt nuk dëshirojmë që atij t'i japim kohë, ne dëshirojmë që qytetarët e vendit të bindën që kryeministri i Republikës së Kosovës po dorëzohet, ashtu siç është realiteti. Domethënë ai po dorëzohet. Ai nuk po shkon në zgjedhje pse po don opozita, sepse opozita e ka kërkuar edhe më herët. Ju e dini, e potencuat vetë që Alianca për Ardhmërinë në Kosovës ka pothuaj që një vit që bën thirrje dhe mbledh në nënshkrime për zimin e qeverisë. Dhe na nuk kemi pasur deklaratat e tilla. Kryeministri Kurti, deri me tani, ka shpresu që ministrat e ti do të arrinë të realizojnë ndonjë prej premtimeve. Dhe tash pas 3 viteve, sepse sakt nëse zgaboj sot janë bërë 3 vite që kur qeveria Kurti ka marrë mandatin, atëherë, do më thanë, ai është i bindun që kanë dështu dhe dështimin e ti duhet të dalë ta deklaroj si dështim të dorëhiqet dhe mandej ne të shkojmë në procese zgjedhore. Po ai nuk mund të shkojë në zgjedhje, do të thonë duke luajtur viktimën siç rëndom e bën. Po se kjo është një farë, si më thonë, një farë thike me dyteja për opozitën. Në një farë forme, opozita kërkon gjithmonë zgjedhje dhe nëse partia në pushtet i ofron me shpërbë kuvendin, është një farë rreziku për opozitën me thënë jo. Jo, unë po e them prap, do thotë edhe sikur të shkonim në proces të rregullta zgjedhore, ne kemi vetëm 6 muaj, kur presidentja do të duhej të thresë të partitë politike për të caktuar datën e zgjedhjeve. Ne literalisht jemi në fushatë elektorale. Po ti shifësh të gjitha partitë politike, do më thonë kampanjat vetëm se në një farë mënyre, jo zyrtarisht, kanë filluar. Ne ka për dallim prej partive të tjera politike, ka 3 vite. Ditën kër i kemi humë zgjedhjet, ne
të nesërmen kemi dalë në teren. Jemi shumë aktiv, i kemi gjitha strukturat gati, pra po e them, kjo asesi nuk shprej ndo një loj ndrojtje ose hezitimit e lidhës demokratike të Kosovës për shku në zgjedhje. Ne jemi shumë të gatshëm të bëjmë një gjithë të tilë. Ajo çfarë nuk dëshirojmë në këtë moment është që t'i plotësojmë dëshirën Zotit Kurti dhe ai ta heqë viktimën edhe njëherë, siç ka bërë zakonisht. Ka dështuar dhe duhet dalë t'ju tregoj qytetarëve të Republikës së Kosovës se ka dështuar. Sigurisht ai i di arsyet saktësisht pse tani në këtë moment po dëshiron të shkojë në zgjedhje, mirë po nuk mjafton që topin ta gjuajë në taburrin tjetër. Ai duhet t'ju tregoj njerëzve përse. A është presioni, a është... A keni një hamënsim, zonja Bajrami, pëse është kjo moment? A është asociacioni, a është presioni, po do t'ishte e natyrshme, do më thonë, pa ditur detajet e tjera, do më thonë, do t'ishte e natyrshme për cilin do prej kryeministrave, që kur ulesh, shet që ke qeverisur 3 vite, plot 36 muaj, dhe nuk ke realizuas 5% të programit, do më thonë, është dështim jashtë zakonisht i madhë. Por kryeministri po thotë se ka Kosova vendi ma demokratik në rejon, se ka luftuar korupcionin, se ka përparim në transparencën, se ka ndarje më të drejtë të fundeve, duke shpërndon ndihma qytetarëve etj. Pra nuk po duket sikur do të pranoj një gjë të tillë zonja Bajrami. Pikërisht ky është problemi, domethënë. Pikërisht këtu qëndron edhe ajo, do thotë, arsyeja e mos dhënjes së nënshkrimeve nga ana jon, sepse ai dëshiron që të gjitha dështimet i kamufloj. Për çfarë rritjet e demokracisë flasim në Kosovë? Për çfarë përparimi flasim në Kosovë kur ne e dim që kemi gati një vit nën sanksionet e BE-s? Kur ne kemi dëgju vet intervistat e Zotit Escobar që raportet e Amerikës me qeverin e levizjes vetëvendosjes, sepse as qeverit e Republikës e Kosovës ai nuk e quan, do më thane quan qeverit e levizjes vetëvendosje, janë në pikun më të ullë të historisë të shtetit të Kosovës. A keni dëgju intervistën më rëndë të kërë ministit? E kam dëgju. Dhe përshkrimin e ti për mardhënjet si mardhje dhe dhënje. Po, unë e kam dëgju në fakt, unë e kam dëgju, për gjithashtu e pashtë dhe një postim të ti pas disa orëve. Dhe më thonë, ku ai publikoj disa pamje dhe ku në fakt edhe ato ishin një farë loj klithme për ndim nga shtetet e bashkuarat e Amerikës, sepse në fund të fundit ne edhim të gjithë se kush e ruan kufinin atë pjesë. Dhe më thonë, pikërisht kjo është arsye, ai ka dështu dhe duhet të regoj, duhet dalë dhe të regoj pse ka dështu. Nëse flasim, dhe më thonë, unë mram dhe gjova edhe me thonë të drejten, tashma nuk janë as befasi deklaratat e tyre, po të thuar që jemi ngritur për 23 vende në Transparency International dhe kushdo që din shkrim lexim e ka mundësinë me hy në Google edhe me e pa që Kosova në 3 vitet e fundit është ngritur për 2 pikë, dhe me thonë kemi qenë në pozitën e 39 dhe kure ka marrë mandatin e ka marrë në pozitën e 39 dhe është ngritur në pozitën 41, ndërkohë që viti 2022 me vitin 2023 nuk ka kurfar progresi, të flasësh për demokraci kur sulmon të gjitha mediat, kur dëshiron që me vendime qeveritare me mbyllë televizione me frekuenca nacionale, për çfarë demokracie? Dhe me thonë, cila është një tryezë që kryeministri Kurti gjatë këtyre 3 viteve ka mbajtur ta zem me sindikatat, me shoqërinë civile, me mediat, për krejt situatën e komplikume çfarë e kemi? Ka dështu në drejtësi, ka dështu në arsim. Të flasësh që e kam luftu korrupcionin, derisa i kitë 209 milion të nivelit qëndror kontratat negociume, kontrata shumica për i ty në kontrata një burimore, dhe të mos e ka guximin as njeri prej ministrave dalë dhe të flasë për këto kontrata, të instrumentalizojnë disa njerës të ndërmarjeve publike që dalin dhe të bajnë luften me opoziten, unë besoj që gjithë e din tani, nuk ka pas punë për ndryshe korupcion, ka pas nëse cilin pore të qeverisjes, nëse cilin pore. Më thonë, nëse flasim për 3 vite, 209 milion, vetëm të nivelit qëndror, janë edhe 30 milion, do më thonë që vinë, sepse kontratat e negociume janë të lejume në kushte specifike dhe si pas ligje, ama vetëm në kushte specifike. Ato shumice ishin nga ndërmarjet publike, me të gjasa, po? Po ka dhe edhe të ndërmarjeve publike, po ka, do më thonë, mandej ka dhe të ministrive të ndryshme, ka të agjensive, po, pikërësht, ndërmarjet publike sot janë matë politizume se asë njëherë me parë. Dhe më thonë, na kemi kryeshefa, si që është kryeshefi i Kekut, dhe mandej mramë gjithashtu e patë se si usulmu prapë drejtësia. Se do është ta mi ju pyto dhe për këtë dy, për gjykatën kushtetuse që tha që shprej pak nacitje të mdhaz dhe tha pëse zben një parti politike, dhe po ashtu për stethen për gjytësorin. Si këri po të të kërte? Unë kam pas rastin të lezoj edhe opinionin e këshillit e Evropës.
Dora Bukojanis për, domethënë, për antarësimin e Kosovës, mbesoni që mund të them që një 10 herë të përsëritur e kam dëgjuar që qeveria e Republikës së Kosovës duhet të përmbahet ndaj kërcënimeve që i bën sistemit të drejtësisë, ndaj sulmeve që i bën. Tani do thot nuk mund ta parafrazoj fjalë për fjalshëm. Mirë po disa herë në një raport të tillë në opinionin që ajo ka dhënë për antarësimin e Kosovës, kjo është një prej kërkesave. Gjykata kushtetuese, gjykatës kushtetuese i buron domethënë autoriteti prej kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ata interpretojnë kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ata nuk zgjedhen me vota, nuk garojnë me partitë politike. Ne jemi pajtu historikisht të gjitha partitë politike të këtij vendi që na pëlqyen ose s'na pëlqyen, ti implementojmë, domethënë, vendimet e gjykatës kushtetuese. Janë këta në fakt të cilët e sulmojnë vazhdimisht. Dhe kryeministri edhe mram tha që një nga ngjecjet sipas tij ka qenë pikërisht për arsye se ligjet janë deformu ose janë anulu nga gjykata kushtetuese. Në fakt, gjykata kushtetuese duke u bë gardian, do të thotë fillimisht opozita, sepse ne ishim ata që i kishim dërgu këto ligje në gjykatë kushtetuese, duke u bë gardian i kushtetutës, kanë ndihmu që vendit mos kapet nga lëvizja vetëvendosje. Besoni që me ligjet që këta kanë tentu t'i bëjnë, dhe më thonë, ne sot do të qëndroheshim komplet në një monarki. Atë çfarë po? Mos më zonë Bajrami shndrohet në një monarki Kosovë. Po sikur të mos i kishin dërguar dëgjon, nëse i shihni çfarë këta kanë dëshiruar me kapjen e Këshillit Prokurorial të Kosovës. Domethënë me të gjitha ligjet të cilat i ka rrëzu gjykata kushtetuese deri tek vendosja e çmimeve tavan për sektorin publik, domethënë deformimi i ekonomisë së tregut, ndërhyrja e shtetit deri në një mas të tillë ku ti përkra disa dhe faktikisht diskriminon të gjithë tjerë dhe plot ligjet të tjera, ne do të shkonim drejt shëndrimit të një monarkie dhe në qofë se një kryeminister nuk respekton prokurorë, nuk respekton gjykatës, nuk e ka besimin as më të vogël, nuk e ka besimin të gjykata kushtetuese, nuk i pëlqejnë vendimet që ata i marrin sa herë që këto vendime janë në disfavor të tij. Dhe a dini çfarë thoshte? Thoshte që asnjëherë prokurorët nuk janë marrë me parti tjera politike dhe me ministrat se sa janë marrë me lëvizjen vetëvendosje. Kjo absolutisht nuk është e vërtetë, nuk qëndron, domethënë nuk është e qëndrueshme. Para gjithash na duhet me dit faktin që më shumë se 30% gjatë këtij mandati të gjyqtarëve dhe të prokurorëve janë gjyqtarë dhe prokurorë të ri, të cilët kanë hyrë në sistem dhe janë pjesë e këtij sistemi gjatë këtij procesi. Ata janë njerëz profesionistë të cilët presidenti Osmani ka dekretuar. Dhe për kapjen e kuj po flasim tani ne këtu. Dhe më thonë, nuk mund të flasim në termat e tila, sepse është mashtrimi madhë. Është mashtrimi madhë. Gjykata kushtetuese disa herë ka marrë vendimet të cilat nuk kanë qenë në favor të lidhjes demokratike të Kosovës. Ne e dimë. Ne ka rëzu qeverin. Ne ka rëzu qeverin, kemi pas rastin presidentin, mirë po nuk e keni dëgjuas edhe një eksponent të vetëm duke thonë që gjykata kushtetuese është e kapun, dhe në fakt, që kemi bëj, kemi mbledh vjetrat, kemi shku të shpia, e kemi implementu fjalë për fjalëshëm vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe tani, kujt po i tregon zoti Kurti se kjo gjykatë qenka e kapur nga lidhja demokratike e Kosovës, sepse ata po i arzojnë ligjet vetëm pse po i qën lidhja demokratike e Kosovës aty. Dhe më thonë, kjo është absolutisht e papranueshme. Dhe zonja Bajrami, të kontratat një burimore, janë mbi 200 milion, thoni ju. Po i quni si të ta themi si bazë e korrupsionit. Kjo bazë e korrupsionit për ju lindë vetëm nga fakti që janë një burimore, dhe si tila dyshim, da natyri gjithmonë, apo keni po më shumë se kaqë? Keni po se kanë shku në për durë të caktuara, në për kompani të caktuara, kanë qenë të orientuara këtu, a dini di shka më shumë të në thoni për këto? Tani është fështirë, do më thonë që janë 781 kontrata të nivellit qëndror, që kapin vlerën prej 209 milion euro gjatë kësaj periudhe 3 vjeçare. Përfshin ndërmarrjet publike si ke? Absolutisht, domethënë duke përfshin ndërmarrjet publike, ta kemi të qartë. Kontratat e negociume ose edhe një burimore i lejon ligji i prokurimit publik, po në kushte jashtëzakonisht të veçanta. Për shembull, nëse flasim për ndonjë inovacion që neve na duhet, ta kemi një software dhe ta zëm atë ka vetëm një kompani. Do të thotë, ose për shembull kur flasim për mirëmbajtje softverësh, që në shumicën e rasteve institucionet e Republikës Kosovës i kanë donacion,
dhe ma ndej mirëmbajtja ka met prej kompanisë e cila ka bo softverin, ti nuk mund është tash, dhe më thonë, kanë bet disa gjana të tila. Ose për shembull ta zëm në qofë se në treg, ka vetëm një ofertus. Një ofertus, po. Dhe thotë, kur ke monopol në treg, nuk ke nevoj me hapë të ndërë, sepse askush tjetër nuk mundet me ofru një shërbim ose një produkt të tilë, edhe në raste shumë ekstreme të emergjencave. Ta them, na duhet diçka shpejt e shpejt për të zgjidhur një problem. Për shembull pandemi, nuk ka ndodhur diçka. Po, do thotë edhe në pandemi besoni që nuk janë shfrytzuar shumë kontratat e negociuara. Po ta them, sepse ka kuptohet. Po, ka pas për shembull ka pas një instrument të Covaxit që u ka një farë prokurimi e kryshin organizatat donatore për krejt vendet e rajonit. Po. Mirë po, dyshimi është jashtëzakonisht i madh kur ka të ndirët e tila edhe kur këto përsëriten në mënyrë të vazhdushme, për arsye se në një treg ku ka konkurencë të plotë, ku ka disa operatorë ekonomik, një organizatë bugjetore zgjidh të negocioj me një, ose me dy, ose me tre. Dhe më thonë sepse, se tash këta, qëfar po thonë, dhe më thonë, po thonë që disa për i tyre nuk janë burimore, ne nuk kemi negociuar vetëm me një kompani, por në fakt i kemi thirë, i kemi ftu dy ose tri. Për neve, kjo është njëjtë korrupsion. Sepse në qofë se në tregi kemi... Se në negociuara. Absolut. Në qofë se... Se me të ndertë hapur. Jo, Zoti Gashi, në qofë se në tregi kemi 10 operatorë të zemë. Se i ke analush ta. Dhe ka zgjedhë kompania që të negociaj me tre. A di që ka bëjnë këta tre? Këta tre mirën vesh që të ngrisin qmimin për njëri tjetrin. Dhe në fund, organizata bugjetore dëmtohet shumë në aspektin bugjetor, sepse e ble një malë shumë ma shtrejt se sa kishme e ble në konkurencë të lirë. Për shembull, mjafton ta përmendi një, do më thonë është rasti i licencave të Microsoftit nëse nuk gaboj shërbimet e IT-së në Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme. A e dini që para ardhjes së qeverisë së lëvizjes vetëvendosje, aty ka pasur një proces të hapur të prokurimit. Edhe a dini që ofertat në atë kohë janë sjellë prej 9.5 deri në 9.7 milion euro. Çka ka bërë qeveria e lëvizjes vetëvendosje? E kanë anuluar një tender të tillë, e kanë dhënë një kontratë të negociuar në shumë prej 15 milion eurove. Ka pas deklarata. Është për njëtin afat kohor, gjithçka e njëjtë? Absolutisht. Ka pas deklarata të deputetëve të opozitës, që personit që, do më thonë, në kuvend, janë fjalimet, janë publike, ka pas deklarata që personit që e ka fitu të ndirin e tilu nuk e kam verifiku, do më thonë, është bashkëshorti një zavendës ministri dhe në anën tjetër është shok shkolle i Zotit Kurti. Imaginani, në ndërkohë nëse hyn, dhe më thonë, me bo kërkime në Google për një kompani të tilë, shifet që njëjta ka lidhje, dhe më thonë, është një kompani e Shqipërisë që ka bo evazion fiskal atje, është e përndjekun. Imaginoni, dhe më thonë, prej një procesit të hapur, ku ti ke mujt me e bleni shërbim për 9 milion euro, 9.5, 9.7, ti ke kalu në një proces të negociuar, dhe s'ka lidhja ka negociu vetëm me një, ka negociu me dy, mirë po ajo që ka është me rëndësi, me e ditë qytetarët e Republikës së Kosovës, se po, do më thonë është negociu me dikën, me kanë është negociu me dikën që e njofin këta, të kesh parasysh me dikën që e njofin, edhe kostoja e shërbimit e njëjtë, e malit e njëjtë ka shku në 15 milion. Edhe kjo lehar, ne nuk kemi thonë që bashkë se cila kontrat mundet me qenë kontrat. Ajo qëfar kemi kërku ne, kemi kërku debat parlamentar, ku të gjithë ministrat e qeverisë do të mund të japnin shpjegimet e tyre për kontratat caktume. Mirë po çka ka ndodhur ditë, ka ardhur një ministër i cili ka marrë një fjalim komplet të pabazuar, e ka lëshu sallën, ma vonë ka lëshu sallën edhe grupi lëvizjes vetëvendosje. Po janë 209 milion euro për cilat askush nuk po jep përgjigje. Dhe ne tash jemi në proces të formimit të një komisioni hetimor, në ndërkohë që vazhdimisht po i bëjmë thirrje prokurorisë që në fakt këto kontrata të hetohen. Dhe mandej janë organet e hetuesisë, ato të cilat do tregojnë se kur ka qenë proces i domosdoshëm për negocim dhe kur ka qenë proces korruptiv. Po që ka dyshime, ka. Në kek, në lejoni që u them edhe këtë shembull, në kek, ke kontrat 13 herë me të njëjtën kompani. Ke rastin tjetër kur 13 herë është negociu drejt për drejt me kompanin tjetër. Ka kontrat që i ka 7 kontrata, që i ka 4 kontrata, kompani që i ka 4 kontrata, të gjithat negociume. A kanë qenë ato, si me thonë, nuk i keni studiu detajs, a kanë qenë elementet të domosdoshme që s'mund të merren nga askush tjetër? Jo, sepse janë për shembull bëhet fjalë me një kompani që është negociuar 13 herë gjatë këtij mandati. Zoti Gashi, bëhet fjalë për sigurim fizik. A e dini ju që nëpër ministri ka raste kur është blerë letër me tender të negociuar? Sa kompani në Kosovë shesin letër?
sa kompani të sigurimit fizik i kemi në Kosovë? Të paktën ma shumë se 10 janë. Do më thonë, kompani të sigurimit fizik janë ma shumë se 10. Dhe kemi thonë kështu, në qofë se kur është ndryshu menaxhment, e ka gjithë situatën kështë. Me urgjencë ka mund të jetë rasti i parë. Apo, do më thonë, e ka gjithë objektin të azem pa shërbimet e sigurimit, është do shpejt e shpejt me bo një kontratë. Mirë po qysh me arsitu të ramë dhe tërë. A i herën e parë kur e ka bo kontratën e ka ditë që kur s'ka do një kontratë e tjilë. Ose ki rastin për shembul kur një ekspert, i cilin vitin 2018 aderon në levizjen vetëvendosje, Zoti Gashi në vitin 2020, eksperti i tjilë për mes kontratës me negocijem direkt, punësohet në kek dhe i merë 27.000 euro. Për këndi keni fjallit? Do më thonë, është lista e kontratave, ka në listën, sepse janë 112 kontrata, në vlerë prej mbi 100 milion euro në kek, dhe kem, do më thonë, janë, i kemi me emra, me mbi emra, me gjitha. Zonja Bajrami, dhe njëherë të macërcosh edhe mu, një zyrtar i vetëvendosjes, a thëtë ashtu, një ekspert zyrtar i vetëvendosjes? Në vitin 2018, do më thonë, personi aderon në levizion vetëvendosje, nuk po në kujtohet emri për Skalide, momentin, sepse kam thonë në studio dhe me emër, ka postimet e Zotit Kurti në vitin 2018, aderon si ekspert në levizion vetëvendosje. Në vitin 2020, i njëjti angazhohet në kek me kontrat me negocijem të drejt për drejt dhe merë 27.000 euro. Në ndërkohë që në fushën e ti ka me mira eksperta në Kosovë. Pse duesh me bo me negocijem të drejt për drejt? A e dini që shërbime ligjë... Dhe pse duhet gjithë se një i partisë të ndëse? Absolutisht, dhe më thonë... Sepse në kaluarin i kemi kritiku këtë gjëra. Zoti Gashi, unë kam qenë ministre në tri ministri. Besoni që ka pas raste kur na kem vujt për ekspertat e fushave të caktume. Na u ka dashtë ndështë ta me jave muj me diskutu me donator që ata me na pagu një ekspert me ardhë me na ndimu për draftimin e një ligje ose uzimi administrativ ose një studim të tilë. Mirë por nuk kemi pas mundësi sepse legislacioni në fuqi. Nuk ta ka leju ty që shpejt e shpejt me kontrat negociume me e marti një ekspert që nështë ta ke mujt me pas edhe të partisë dhe i kështë besu ma shumë, po s'ka pas gjanat e tila. Pa jam bërë gjerat të nxeshme, zonja Bajrami, ndoshta jo të ministria juaj, pa jam bërë gjerat të nxeshme. Problemi është që kemi thënë se s'do të bëhen më. Besomni, nuk është vetëm ashtu. Nuk ka gjerat e tila. Pa ka pas nepotizme, klientizme, gjithka. Ja, po ju të regoj. Do më thonë, une e dëgjova njerin prej antarëve publikisht, prej antarëve të bordit të kekut, në gjatë kohës e qeveris Mustafa, besoj atëherë nëse zgaboj ka qenë kryeshef Zoti Gjukaj, tha që të nderet një burimur të negocium inexistent kanë qenë. Dhe më thonë në atë ku, ka pas kontrata kur kanë qenë të domosdoshme, mirë po jo në këto përmasa, jo me i rehabilitu militantat partijak. Dhe më thonë kjo është komplet e papranushme dhe këtu ka bazë të mjaftushme që prokuroria me hetu. Dutë me pa urgjensë, dutë me pa në cilin nën një thirë, në cilin nën një thirë që ke shku me procedur të negociume. Sepse prap po e themë, janë disa dame, do më thonë, e para që ne dyshojmë shumë për korupcion, është sepse në momentin kur ti negocion atë kime i ba me njerës që i njefë, sepse kime iftu atë anë ministri. Po, kime i taku. Do më thonë, e ti nëse si njefë, ti nuk iftonë, do më thonë, po bëhet me të njofshem. E dyta, po e blenë një shërbim shumë ma shtrejtë, se sa kishë me të kushtu për mes një procesi konkurusë, do më thonë, po dëmtohet bugjeti Republikës e Kosovës dhe treta po e deformon konkurencën e tregë. Qka me operatorët të tjirë, të cilët vujnë për me marë një kontrat prej, do më thonë, pse duhet një kompani me marë 13 kontrata në kek dhe 5-6 tjera që janë në tregë mësë me ju dhonë shanse asë me konkuru. Dhe pse duhet, zonja Bajrami? Sepse... Qa është hamenësimi juaj? Sepse ka korupcion, absolutisht. Nuk ka ndonjë arsye tjetër. Nëse ka arsye të tjera, unë besoj që ishte dash deri tash menaxhmenti i Kekut dhe ministri Sveçla e ministrat e tjerë si Ministria e Drejtësisë, Ministria e Arsimit dhe ministrat e tjerë e agjencitë të tjera me dalë dhe me reagu, me tregu. Mos me bë arsytimin, jo, nuk janë një burimore se kena negociu me dy veta ose kena negociu me tre veta, po me dalë me tregu cila ka qenë urgjenca. Sepse, a ishte një burimore? Apo e keftu njerin dhe 2-3 shok të ti, dhe ata janë marrë vesh me ta ngritë shmimin edhe ma shumë, dhe më thonë, në momentin që është negocim, i kethir njerëzit me të njofshem. Ky është dyshim jashtë zakonisht i madhë për korupcion, është bazë për korupcion. Edhe duhet me pa, në qofë se s'ka urgjens, atër pse me uftu, pse mos me shku me publikim të kontratës, ku 10 kompani konkurojnë. Edhe a e dini qëfar, dhe më thonë, është pikërisht kjo
qeveri, e cila e kalon në Shqipen gati 16 muaj, a mos vall e kanë bë këtë me qëllim? Që o Shqipeja tjetë atje pa bërë dhe këta të vazhdojnë me kontratat negociume? Sepse varej komplet, do më thonë, prej qeveris, kompletimi i bordit të organit shqyrtus të prokurimit. Që shkena me nuk i ka pengu opozita me plëcu bordin e o Shqipes, nuk i ka pengu gjukata kushtetuse, nuk i kanë pengu prokurore dhe gjukatësit që këta pojquen, se kënë se po e pengon drejtësia. Kush e pengon sot qeverinë e Republikës e Kosovës që Komisioni për Media, për, më falni, për Minjera dhe Minerale, është i pa kompletum që disa muaj dhe plët kompani sot janë pa pun, janë pa licenca, për shkak se atje nuk ka bërd edhe nuk ka kush me i adresu kërkesat e tyre. Kush po e pengon? As kush nuk e pengon. Kush e ka pengu këtë qeveri që me e plëcu autoritetin e konkurencës? Ka qëndru disa muaj. A e dini që prej fillimit e mandatit e kësaj qeverie, nuk ka komision të ndimes shtetënore. Dhe më thonë, Ministria e Financave, Zoti Gashi, e ka Departamentin për ndimë shtetënore, që shërben si sekretariat i Komisionit për ndimë shtetënore, se Komisionin e zgjedh Parlamenti, po ka një sekretariat, jënë 12 veta që punojnë, ata s'kanë përkon me punu. Marin paga pa punu që 36 muaj, sepse nuk ka komision të ndimes shtetënore. Sepse mazhëranca në këtë rast nuk don me zgjedh. A di cili o funksioni këtij komisioni? Është kërkesë marrëveshjes së stabilizim asociimit, që sa herë që shteti jep subvencione, ato me kalu në për filtrin e komisionit të ndihmës shtetënore për me e pa ata që ky subvencion apo e deformon konkurrencën e lirë në treg. A është shteti të u bë të i bë dikujt favor, të e luajt rolin e nanës me dikë dhe të njerëkës me dikë. A e din që nuk e kanë bënë një komision të tillë? Kur ka pas raste kur subvencionet e tilla kanë shumë të qenë të atij rolin, nën ose njerëk? Absolutisht. I kemi përpos skemave të rregullta të transfereve sociale, që janë skemat e pensioneve, kontributdhënëse, pensioneve të moshës, që janë veteranët dhe plot skemat e tjera të asistencës sociale, gjatë 3 viteve të fundit, qeveria e Lëvizjes Vetëvendosje i ka shpërnda me vendime, kryesisht te Kuran Muratit, edhe 881 milion tjera. Pa ka shku këto ka jo shpërnda direkt të qytetarët, apo? Apo ka shpërndare të bizneset? Sa her që janë shpërnda, qoftë të qytetarët, qoftë të bizneset, të gjitha këto është dashur të kalojnë në filtrin. Edhe subvencionet që Ministria e Bujqësisë jep, duhet me kalu në filtrin e Komisionit për ndihmë shtetënore. Dhe a dini, ka pas disa letra, dhe më thonë të shefit të zyrës e BE-s, drejtuar krye parlamentarit, drejtuar shumicës, edhe asë njëherë nuk zgjedhet. Dhe a dini pse nuk zgjedhet? Sepse aty jemi tre kryetar të komisioneve, dhe më thonë unë, Zoti Shala nga PDK-ja dhe Zoti Muja nga Lëvizja Vetëvendosje, që duhet ti selektojmë njerëzit. Kemi majt konkurset, i kemi majt me kompaninë britaneze, i kemi zgjedhë personat më të mirë, edhe e kanë prish procesin e kuvend, kemi rifillu, dhe më thonë, kanë apliku njerëzit, edhe nuk dënë asë njëherë me umbledh për me intervistu ata njerëz. Sepse ju konvenon që ata subvencionet dhe mjetet e qytetarve, dhe më thonë, taksat e qytetarve, me i shpërnda ku ata dëshirojnë. Ku ata dëshirojnë. A e keni pa që soherë Qeverisë Republikës e Kosovës i ka ra rejtingu, ata kanë dalë me pakot e tila. Kanë shpërnda 100 euro se cilit. Qfar mase ka qenë ajo? Dhe ku është problemi që i kanë shpërnda? Se të artë pëthoj tjertë i vjetë që i këta përna japin neve? Absolut, jo, nuk është tjertë... Ka kësi komente? Qytetarët mund të thonë qfar dojnë. Mirë po, që po ta marë vetëm po e vendos një paralele. Zoti Gashi, sot, kur jemi dhe me thonë në këtë ko, dhe viti shkollor 2023-2024 ka fillu në shtator vitit kalum, a e dini që fëmijët e Kosovës ende në për klasa ka fëmijë që nuk i kanë librat komplet për shkak të avanturave të Ministrisë së Arsimit. A ka përqindja, di e sa? Nëse qeveria shpërndan mjetet e tila, qytetarët asnjëherë nuk kanë më thonë nuk i duni 100 euro. Mbesoni që edhe fëmijët e afaristave që kanë tyra të jashtëzakonshme familjet e tyre, ose ta zëm fëmijët e deputetëve ose të ministrave, gjithë i kanë marrë. Sa herë që qeveria ka shpërndarë se askush paras nuk i thotë jo. Mirë po, qeveria, para se me shpërnda mjetë në formë të tillë, e ka për obligim me reformu arsimin, ata e kanë për obligim që me legjë është e obligushme që fëmija me i pas komplet librat në shkollë. Nuk është bo asë një hapi vetëm drejt digitalizimit të shkollave. 160 qirë i kanë premtu, 4 i kanë ndërtu. Në mledhen e këshillit televizit Vetëvendosje, kryeministri Kurti, unë e kam dëgju fjalimin e ti, ka dalë dhe ka thonë para mbledhjes këshillit, 4 qirë i kemi ndërtu në këtë mandat.
160 i kanë premtu. 160. Ndërkohë që ministri Ana Gafci thotë e kemi rrit numrin për 850% dhe mandej thotë sa i kemi, i thotë gazetarja, sa i kemi ndërtu, thotë 4. I bie që pej vitit 2003, si pasajna dhe 2020, pas ka qenë gjysëm qerdhje. Dhe mandej kjo ka rrit numrin e 4. Dhe më thonë, këto janë manipulimet e pastra. Mirë po, ato që farë qytetarët e ndjenë sot, ata e din që ka listat pritjes në spital, që asë një spital nuk o reformu, ata e din që sa shkojnë spital du të me i ble vet barnat, du të me i ble vet të gjitha mjetet që ju duhen për shërim, ata e din që fëmit nuk i kanë librat komplet, i kemi të pak naqër punëtor të arsimit, i kemi të pak naqër policin, i kemi të pak naqër infermieret, e kemi të pak naqër komplet një administrat publike, dhe më thonë, kjo është situata. Zërja Bajrami, atër, dëgjova edhe, si më thonë, ndonështa, je musafira që ke pasur hapsiren me folë më shumë se une, me shumë koresha të dëgjova pjesë të këto shembujt e kontratave një burimore, pra nuk më ndërhypa fare se më interesojt ke me dëgju sakt për çka e keni fjallën, dhe të falenderoj për atë, për ato që a i thatë ju, unë nuk e di janë të vërteta apo jo, besoj që përgoria ishtë ashtë më marrë me këto tema dhe me na i ka të saksu çka ka ndodhë aty, por ju thash, thatë qëtari, po i she që gjërat nuk e në ashtu si janë premtuar. Dumia u bo një pytje dhe di që i RDK-s po keni që nuk ju ka ardhë mirë, po të sondajët pra po e qesin lartë, 29% e 17%, dikush po fletë që tash ashtu. Si është e mundshme? Besoni që... As po dëgjëm populli, apo po i përqen populli qëtu, apo opozita nuk po është, e, si me thonë, ta themi kështu në thojë za aftë, nuk po është mjaftushëm efektive në ndërtimin e rrëfimit tjetër. Jo, un e para besoj shumë, do të thonë sa ju përket mirëqenjes edhe gjendjes ekonomike sociale në vendin tonë po dhe politike. Un besoj që edhe sikur të mos kishte fare opozit, do të thonë edhe sikur komplet ne të ishim të heshtur, gjë që nuk jemi, un besoj që qytetarët e Republikës së Kosovës po e ndjejnë këtë. Edhe një prej shprehjeve të tyre të paknaqësisë është ikja, dhe më thonë, në tri vitet e fundit, si pas gjitha statistikave, jo statistikave të qeverisë ose të opozitës, po statistikave të ambasadave, mbi 150,000 persona e kanë lanë vendin. Tri vitet e fundit? Për herë të parë, dhe më thonë, minimumi është 150 persona. 150,000. Për herë të parë, në vendin tonë, Zoti Gashi, e lënë vendin e punës njerëz nga administrata publike. Është konsideru, ka qenë, dhe më thanë, është konsideru gjithmonë që me pas një punë në sektorin publik, është konsideru një farloj stabiliteti familjar, se ke mujtë me marrë një kredije një gjahë të tilë. Mirë, po ka pas inflacion galopant, mbi 23% gjatë këtyre viteve, pagat nuk janë rritë, është përketsu gjendja, njerëzit sot i kanë dy prej arsyeve, dhe më thanë, për pas pagave, kanë edhe dy arsy tjera, që po ikin edhe kur bisedon me ta, thot arsimi dhe shëndetësia. Dhe më thonë janë arsimi dhe shëndetësia. Në anën tjetër, unë besoj që... Por këta nuk janë një sektor që mund të rrëllohën, si me thonë, shpejt dhe asë nështë amendën i madhati. Po nuk është fillu, nuk është fillu, munden me 881 milion euro, besoni që ka mujtë me u bëmë mrekulli, qoftë në arsim, nuk po them të dyat, po me 880 milion euro, që i ka shpërnda kurtin e formë të karameleve, ka mujtë me reformu komplet sistemin e arsimit, sepse ka... A e dini qëfar do të thështë me i fut për 3 vite 880 milion euro në arsim? Kish me modernizu se cilën shkollë, kish me ndërtu ato qerdhet, kish me i transformu disa shkollat të zbrazta në për zonat rurale dhe me i bo qerdhe në njërë që dhe fëmija në zonat rurale më pas qasje në arsimin parafilor. Dhe më thonë, absolutisht nuk është bo asë gjanë në këtë drejtim. Në anën tjetër, po du me ju përgjigjë pytjes e sondajëve, kemi edhe në matje tona, matje prej... Faktu kështë pytja për sondajë, me institucione, po, me institucione komplet të pavarra, edhe besoni që ne jem të bindun, si pas dhanave që na vinë nga tereni, që do dalim fitus në këto zgjedhje. Do dalim fitus. Nuk e di se si perceptohemi në për studio televizive, mirë po unë mund të garantoj... Dhe, atër se Lumini e ka problem me studio televizive. Jo, se ka... Nuk e besoj që e ka problem. Nuk e besoj... Po edhe studio... Ma dhe i rëndi shkon në analista se me kryministin. Nuk e ka ndo një problem, do shta mund të ketë... Mund të ketë probleme me... Problem, kuptimin. Mos pajtem. Jo, me disa të cilet po kanë probleme edhe me te. Mirë po me sondajët e porositu na, kurti del
edhe 49 edhe mund të del 60, po besoni që prap po e them, me punëtorët e arsimit të paknaqur, me punëtorët e shëndetësisë të paknaqur, me policët të paknaqur, me administratë publike të paknaqur, me bizneset e paknaqura, kurti shansa nuk ka me dal as në sondazhe, as 40 dhe as 49. Pra po kthena, thon, nëse, nuk nëse delni të parët, se t'ja jep një edhe një gjithë më shumë. Mundeni? Ate që ka, edhe një herë po e them, po, Zoti Gashi. Di, se po kthena në temën e kaluar, por... Pra po e them, ate që farë Zotin, ne që farë po kërkojmë në këtë moment, po e them, neve në ndajnë vetëm 6 muaj nga procesi i regull zgjedhor, vetëm 6 muaj, kur presidentja Osmani do duhet i ftonte të partit politike për të marrë vesh për datën e zgjedhjeve. Dhe ne nuk dëshirojmë që Zoti Kurti të dalë edhe në një fushat elektorale dhe ta luaj rolin e viktimes. Thot që po më pengon opozita. Pa i vetu ofru. Thot që mu më pengon... Jo, jo. Pa viktima, i vetu ofru. Më kanë shkarku sepse unë dëshiroja ta luftoja korupcionin. E kam qarë, papa. I ki 209 milion urdhna eja qoftë në kuvent, qoftë në për studio, qoftë në për konferenca për media, dhe justifikoj se si njerëz të eksponente televizesve të vendosje negociojnë 13 herë me një kompani. Trego se pse të ka dështu reforma në drejtësi, pse nuk e bëj investime në arsim, pse nuk i ke ndërtu 160 qirdhe, pse nuk i ke bëj sigurimet shëndetësore, pse nuk i ke rrit pagat, pse s'ka mirëqenje, pse s'ka punë, pse ka ikje masive të qytetarëve prej këtij vendi. Dhe në fund, po implementon disa vendime të cilat ai ka quajtur vendimet e Miloševićit dhe ka premtu. Njerëz që janë vrarë, ju e dini për kauza televizjes vetëvendosje. Njerëz që janë vrarë. Ajo çfarë lidhja demokratike e Kosovës dëshiron në këtë moment, dëshiron që me të vërtetë ta shpërfaq figurën e Albin Kurtit dhe televizjes vetëvendosje. Duhet ende kohë në qeveri, në pushtet të Kurtit për të shpërfaq kjo? Duhet që ai dalë dhe të dorëzohej vetë. Unë mendoj që është shpërfaq mjaftueshëm për gjithë ata që kanë dashur ta shohin. Ju e dini, unë mbaj mend, domethënë këtë shesh në tym dhe flak. Mbaj mend kur me copat e betonit dhe të gurve janë sulmu policët dhe ushtarët e Kosovës. Unë kam qenë ministre kur janë kallë 11 vetura në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, kur janë thy gjamat e veturave, më falni, dhe kur janë thy gjamat e ministrisë. Janë kallë këto institucione, e ke pas një parlament që është sulmu, e ke pas një ndërtesë të qeverisë. Dhe ku jemi sot? Sot, dialogu me Serbinë është numër një, Serbia nuk ka kërku falje, u implementu vendimi i manastirit e Deçanit, do më thani gjukatës kushtetuse, që kur ishte në opozit ishte vendimi Miloševićit, dhe ku jemi sot? Në ndërko, ku është mirëqenja, ku është arsimi, ku janë gjana tjera. Dhe Zëre Bajrami. Zoti Kurti e ka për obligim që dalt ju kërkoj falje qytetarëve të Republikës e Kosovës dhe njëherë një, do më thani, ta luaj një rol si që ka hije një personi që ka mbajt pozitën e burë shtetasit të Kosovës, dalë t'jap dorëheqje. Të thotë që më falni, për 15 vite ka mendu që kur vi në qeveri pun të kryhen vetë, po ato nuk po kryshin, po dashke me punu. Dikush unë njerëz nuk pata, nuk mujta me punu, po nuk është në regull dhe më thonë që gjdo të dytën fjali me pas të pa vërtet. Sepse dje asë një dhënë të vërtet nuk e ka pas. Zëria Bajrami, për fund, se jam në fund e kam të limitu me kohën e intervistës, e janë ashkalova gjatë dhe e lashtë në fund. Se e ka menaxhuar qeveria këtë qështjen e dinarit? Dhe një pytje duha të bëj. Kurti, kryeministri, po thotë se BÇK është e pavarë dhe nuk dërhym në vendimet të pavarë atë BÇK-s. A është BÇK vërtet e pavarë nga qeveria Kurti? Absolutisht, po filloj për i kësajt fundit, dhe më thonë, Banka Qendrore e Kosovës nuk është e pavarur, na e dim, do të thonë 4 prej 5 anëtarëve të bordit aty janë eksponentë televizjes vetëvendosje, i ke pas në për lista, kandidat për deputete, kandidat për kryetar të komunave, besoj që të paktën juve, po ndoshta për publikun është nevojshme që të sqarohet, nuk është institucion i pavarur, do të thonë është komplet institucion që punon në agjendën e Kurtit. Në anën tjetër, nëse do të ishte i pavarur, pse qeveria e Republikës së Kosovës, zëvendës kryeministri, ishte në Bruksel dhe diskutoi për dinarin? Dhe më thonë ata provun me e që guvernatorin dhe a ju këthy dhe tha që nuk patem asë një rezultat. Në fakt nuk e di nëse e kishtë taku dikush apo jo, mirë po u dashë që me shku zavendës kryeministri dhe me bo tem të dialogut dinarin, në anën tjetër, a u këthyn dhe thanë që deri të premten kemi me i dorëzu propozimet, apo? Dhe më thonë qeveria tash nuk po thot që Banka Qendrore e Kosovës,
obligim prej takimit në Bruksel ka marrë Qeveria e Republikës së Kosovës, që brenda disa ditëve me i quajë propozimet e Republikës së Kosovës në emër të qeverisë se si ka me u zgjidh çështja e dinarit. Në pyetjen e juaj se a është menaxhu mirë, absolutisht jo. Jo vetëm dinari, asnjë çështje në veri nuk është menaxhu mirë. Pikërisht për shkak të mos menaxhimit të mirë, na sot jemi në pikën më të ulët të marrëdhënieve tona me aleatët tonë ndërkombëtar, të cilët na kanë ndihmuar me u bërë shtet. S'po e them këtë për servilizëm, as për asgjë tjetër, vetëm domethënë si realiste që e njeh këtë historinë e vendshme të Kosovës. Çështja e dinarit nuk është menaxhu mirë për shkak se besojmë që natyrshëm bre, natyrshëm ka pas dinari me u zhduk prej Kosovës. A e dini pse? Sepse e kishim blerjen e bankës komerciale nga NLB Banka. Ajo ishte në proces të likuidimit vullnetar. Ishte pyetja do të më qenë, pse këta u quën bën rregullore bashkë në kohën kur mbylli banka komerciale? Mund kujtohet ju keni qenë në debat plus, domethënë kur këta filluan u mbyll banka komerciale dhe filluan me bë postime që kënse Banka Qendrore e Kosovës dhe qeveria e mbylli bankën komerciale, po nuk ishte ajo, domethënë realiteti ishte krejt ndryshe. Dhe tani për me forcu argumentin për të thënë që kanë keq menaxhu jashtëzakonisht shumë, është kjo që për herë të parë besa me politikat e Kurtit, na po qeveria e Republikës së Kosovës fatkeqësisht, domethënë për fatin e keq të Kosovës, po portretizohet ndërkombëtarisht si qeveri e cila është duke punu kundër komunitetit serb në veri, gjë që unë nuk du me besu që këta e kanë qatë qëllim. Mirë po percepcioni është kriju i tillë. Na i kemi pa ndërkombëtar eksponent të ndryshëm të politikave aleat tonë të thonë që atje ka një nan e cila e ka një fëmi me nevoja të veçanta dhe s'po mundet me e marrë ndihmën sociale prej Serbisë. Percepcion të tillë asnjëherë në historinë e qeverive të Republikës së Kosovës s'ka pas. Na kemi qenë viktima në raport me ata. Domethënë, ata kanë qenë agresori. Dhe çka ndodhi me dinarin? Të bëhet çështje në Këshillin e Sigurimit. Kur në ditën kur Parlamenti Evropian e votoi një rezolutë për tregu që Vučići kishte manipuluar zgjedhjet në Serbi. Domethënë, në vend që të kishim një mbledhje të Këshillit të Sigurimit për sulmin e 24 shtatorit në Bansk dhe për vrasjen e rreshterit Bunjaku, nuk e patëm. Patëm mbledhjet të Këshillit të Sigurimit ku Kosova u qërtu prej krejt aleatëve për çështjen e dinarit. Dhe çka? Unë kam thënë edhe në reagimin tim atë natë. Kam thënë që druaj që kjo çështje ka me shku në Bruksel, edhe ka me u bë, ka me eskalu në një kërkesë të Serbisë për një licencë tjetër të një banke serbe në Kosovë. Edhe më besoni që ende po shpresoj që nuk kemi me shku qasaj rruge. Mirë po. Kurti, Kurti, do më thonë që kjo është frika, Kurti, është... Dhe më frikë që të ka më rëzit me kalu me legalizimin e dinarit në atë. Është edhe një qështje tjetër, Zotë Rigashi, me potezat të tila, të pamatura, të pamenduara, të qeveris Kurti, ne vetësa po e forcojmë argumentin e Serbis dhe argumentin e mbështetësve të tyre, që me dëvërtet në vëri ka një voj për një loj autonomie të zgjeruar. Qëfar është para pa dhe në draft statutin e zgjerum? Sepse ata nesër kanë me kërku me pas edhe pare në tyre. Edhe ka me qenë menaxhimi me dinarin në formën se qysh ne e kemi bo që ka me qu drejt forcimit të këti argumenti. Dhe kjo nuk është kosto vetëm për Kurtin, sepse në fund të fundit ata janë parti politike, ajo është person. Mirë po, shteti i Kosovës është i përjetëshëm, na kem obligim ndaj gjeneratave të ardhshme, edhe kem përgjësi ndaj atyre që kanë luftu, kanë dhënë jetën e kanë kontribuar gjatë gjithë jetës për me ardhur në pikën ku jemi sot. Dhe mandej, do më thonë, të flasim që Kurti e ka menaxhu mirë veriun dhe pas ka shtri sovranitet, edhe kjo është një qeveria. Është një narracion. Zoti Gashi. Ka më pak krim, ka më pak kontraband si pas qeverisë. Vetëm po ju tregoj. Është çështja e targave, pas televizia e qytetarëve. Kjo është narracion komplet i gabushëm. A bani proces zgjedhor? Kurti atje, a i zgjedhi kryetar të komunave, a e mbajti Lulzim Hetemin për ma shumë se 6 muaj të ngujum në ndërtesën e komunës, e portretizun si hero, qka bani ministri Kurtit, u ull krejt potenciali i qeveris, u shkri në një uzim administrativ për të shpal zgjedhje për me i shkarku qytetarët, apo i bjen që po e shkarkujmë sovranitetin, sepse zgjedhje tjera atje do të mbahen për me i fitu kush. E dim, edhe unë edhe jo. Zolja Bajrami.
Unë falenderoj shumë. Faleminderit që po do të ndërprej, por të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Ishte edhe herave tjera. Faleminderit. Faleminderit.